Para ditën e sotme, fotilia e përbërë nga 4 anije luftarake, janë duke u ankoruar në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend. Bëhet fjalë për 2 anije me ekupazh turk, një me ekupazh italian dhe tjetra me ekupazh holandez. Anijeve ju kërkua nga autoritetet shqiptare të ndërmerrni një operacion kërkim në zonën e Porto Romanos. Në përbërje të kësaj fotilie, ka anije mbi ngarkese të pajisura me teknologji moderne. Duke marrë parasysh që në Porto Romano po punohet me intensitet të lartë për ndërtime portesh dhe thellime kalatash e kanalesh hyrse, u kërkua kontrolli i këtyre ujrave për ekzistencën e minave ujore, kryesisht të luftës së dytë botërore. Dihet që gjatë luftës së dytë botërore, forca gjermane minuan bregdetin e Durrësit për të penguar zbarkimin e anijeve të forcave alate. Gjatë punimeve në port dhe në ujra territoriale, vitet e fundit punonjësit kanë hasur me bomba të cilat kanë rrezikuar jetën e tyre. Komanda e fotilies që zbarkoi sot në portin e Durrësit do të dorëzojë përpara autoriteteve shqiptare një raport për kërkimin si dhe hartat për kace së bashku me rezultatet. Anijet do të qëndrojnë disa ditë në portin e Durrësit, në mënyrë që ekupazhet e tyre të pushojnë në tokë pas 2 muaj shërbimi në det.